Kjo javë do tjetë në ndikimin e kushteve të qëndrueshme atmosferike, moti do tjetë kryesisht i kthjellët me vranësira të lehta dhe kalimtare, sidomos kthjellime do jenë më të theksuara përgjatë vranësirës perëndimore. Vranësira më të shpeshta në zonat malore, midatë nuk parashikohen rreshtje të paktën deri në mbrëmjen e ditës së enjtë ku do të ketë zhvillim të vranësirave, duke sjellë rreshtje në zonat veriore dhe disa zona në qendër të vendit. Dita e premte do të risjellë rreshtjet në të gjithë territorin shqiptar, rreshtje shiu dhe rrëveshje në ulësirën perëndimore dhe rreshtje dëbore në të gjithë zonën malore përgjatë shtrirjes lindore. Për sa i përket vlerave termike, minimalet sot regjistrojnë minus 3 gradë në Peshkopi dhe maksimale do të ngjitet në Saran deri në 14 gradë Celsius. Të paktën deri ditën e enjtë do të ketë rritje të ndjeshme të temperaturave duke kulmuar të mërkurën dhe të enjtën 19-20 gradë maksimale. Dita e premte do të sjellë rënje të temperaturave për shkak të prezencës së rreshjeve. Ndërkohë vendet e rajonit parashikohen të jenë ndikimin e motit të qëndrueshëm dhe relativisht të ftohtë. Kosova do të regjistrojë temperatura minus 2, minus 3 dhe maksimale do të ngjitet deri në 13 apo 14 gradë Celsius. Maqedonia e Veriut do të regjistrojë temperatura deri në 16 gradë Celsius. Për sa i përket rreshjeve, Kosova deri ditën e mërkurë do të jetë me diell, dita e enjtë dhe premte do të risjellin rreshjet e dëborës në pjesën më të madhe të Kosovës. Maqedonia e Veriut do të ketë rreshje, por në sasi më të pakta krahasuar me Kosovën.